Kemi tani më gjerësisht në pikën kufitare të Kapshticës, janë krijuar rradh pasi kuota prej 300 pasagjerësh është plotësuar që në orën 8 të mëngjesit. Qytetarët shprehen të shqetësuar pasi afati i tamponit u mbaron dhe përpasoj do të duhet të përsërisin testin, çka nënkupton kosto shtesë për ta. Do të kemi tani një komunikim të drejtpërdrejt me gazetaren Lorena Kodra që ndodhet në Kapshticë, ashtu si ditën e djeshme është përsëritur e njëjta problematikë. Lori, përshëndes. Përshëndetje, Edvin. Atëherë si paraqitet aktualisht situata aty në Kapshticë? Po, Edvin, atëherë ashtu sikur se shihet edhe nga pamja, ne vijojmë të qëndrojmë në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, këtu ku prej orës 8 të mëngjesit janë bllokuar rreth 100 qytetarë shqiptar, të cilët kanë dashur të kalojnë nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës drejt Greqisë. Në fakt, shkak i moskalimit të tyre dhe i bllokimit në pikën e kalimit kufitar është pikërisht plotësimi i kuotës ditore prej 300 udhëtarësh, të cilët duhet të kalojnë drejt shtetit grek. Por qytetarët edhe sot pra është përsëritur e njëjta situatë, pasi qytetarët po presin prej gati 12 orësh në këtë pikë kalimi për të futur drejt Greqisë vetëm rreth orëve të para të mëngjesit, pasi gjatë ditës së sotme është pritur edhe një bashkëbisedim mes të dyja palëve, si nga pala shqiptare po ashtu edhe nga pala greke, për një darkohësim që mund të arrihesh, por në fakt nuk është arritur. Një marrëveshje tillë nuk është arritur dhe shqiptarët po vijojnë të presin në këtë pikë të kalimit kufitar, edhe pse ora shënon 7 e mbrëmjes. Pra, Edvin, duhet të them se shqiptarët duhet të kalojnë edhe një natë tjetër në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ashtu sikundër e kanë kaluar edhe natën e së shtunës. Në fakt, unë dua të marrë edhe disa reagime qytetarësh, të cilët po vijojnë të presin prej orës 6:30 të mëngjesit në këtë pikë kalimi. Zotri, kur keni ardhur? Në 4:20. Në autobus. Edhe kemi që nga ora 4:20 natë mëngjesit, që presim këtu. Me njerëz të murmur, domethënë që marrin hapje dhe kanë shumë vështirë. Se un kam vuaj vetë, nuk jam vetëm unë, ka shumë njerëz me një. Ka dhe femra, domethënë që këtu në tualetë. Sa të vështirë keni ju për të qëndruar në këtë situatë dhe që je një person që ke sëmundje bashkëshoqëruese të tjera? Po, unë e kam shumë vështirë sepse unë normalisht në kurrin hi edhe ashtu dua të fit pak mbi 3 kg gjysmë. Kurse tani nëse ashtu nuk në fundin. Në fundin edhe qëndrojnë kam. Nga se vuan? Sheqeri, kolesteroli, ose yndyrnat edhe trigliceridë, si marhat. Është shumë e vështirë. Jo vetëm për mua, nuk mund të them vetëm për mua, por për ju personalisht si keni kaluar ditën sot? Më mirë ditën e zezë, ditën sepse është herë e parë që përbëj këtë lloj torturë, më pëlqej. Sepse edhe ambienti që është, ku thosh me autobus, drejt vetëm me autobus me një grup njerëzish, që kanë sëmundje të përshtatshme, është vërtet vështirë. Ndërkohë, përsa i përket natës, si do ta kaloni natën? Ja këtu në poshtë. Po shkallë dhe të të përgjë, po të përgjë, pas vetë në këtë. Sa e vështirë është për një njeri të sëmur të kaloj natën jashtë? Është mëse e kuptushme që është e vështirë, se ka problemet dhe të kusë ka problemet, shumë e vështirë. Ndërkohë, përsa i përket tamponit dhe kuponit, kur është afati fundit që të kadojnë? Afati fundit sonte, por kemi marrë një reagim nga shefi politisë që të qëtërë qëtyrja tamponit, e aplikimit akoma nuk e një marrë vendim. Do bëhet, apo do bëhet, apo do kalohet në peshe është. Më fol pak më shumë për komunikimin që keni patur, sepse tashmë dihet që në qoftë se afati skadon i çdo tamponit të qytetarëve, atëherë ju duhet të ktheheni mbrapsht për ta ribërë edhe njëherë nga fillimi. Çfarë keni biseduar më konkretisht? Më konkretisht me siç ka lajmëruar shefi politik i Doganës, se ai është shefi i madh, na ka thënë që do kalohet nesër po me të njëjtin tampon. Tani është sa saktë është nuk di. Ndërkohë ju shpresoni për të kaluar ditën e nesër? Po shpresa, sepse edhe ekonomia e çdo emigranti që vjen nuk është në një gjendje siç di. Faleminderit. Po zotri? Mendoj se si kemi rrugtuar në këmbë, do si po rrugtem sot. Se si keni rrugtuar në këmbë dhe si? Po kemi rrugtuar, e vinim ditën dhe rrugtonim natën tani. Tani kemi ardhur natën, nesër mes po rrugtem. Zgjedhë kur si po rrugtem. Sa na thënë? Tamponi baba ki që bëm mund të marrë nëse. Por a kanë thënë një shpresë që mund të kalon edhe nëse marrë.
Sa e vështirë është për ju qëndrimi në këto kushte dhe prej më shumë se 12 orësh? Shumë e vështirë, më sa është edhe koronavirusi, jemi të grumulluar 50 veta në autobus. Si është më vështirë? Si të qëndrojmë, më së lutë, në 18 orë, më tepër, dhe nesër mjes, 24 orë i bjerë. Ju si do të kaloni natën? Do qëndroni brenda autobusit apo jashtë? Tani po mendoj se si kemi rrugtuar në këmbë. Po më duket ma të lete kemi pasë në këmbë, sa tani më në autobusat. Ja, tani po rrimë 24 orë këmbë. 24 orë. Edhe duke qënë dhe është mund nga korona, më një fjallë që mos të ruhemi nga njëri tjetëri. Të janë. Faleminderit. Edvin, ashtu si kur se shihet edhe nga pamjet, ka shumë njerëz të cilës të qëndrojnë jashtë ambienteve të autobusit, ashtu si kur se e sa zotria tashmë në autobuse. Sa njerëz mund të shohësh paka shumë, është e njëjta situatë si dia, po ka një numër më të madhë qytetarësh? Edvin, praktikisht është e njëta situatë si dje, pra po përsëritet historia, ka rreth 100 qytetarë të cilët po presin në këtë pikë kalimin me shpresën për të kaluar vetëm orët e para të mëngjesit të ditës së nesërme, pra atëherë kur edhe hapet kufiri në orën 6 të mëngjesit. Edhe sot në fakt pjesa e qytetarëve të cilët e kaluan në natën e së shtunës jashtë kanë kaluar rreth orëve të para të mëngjesit pa pasur asnjë problem, ndërkohë që pas tyre është bashkuar edhe një pjesë tjetër e qytetarëve të cilët kanë kaluar drejt kësaj pike duke plotësuar kështu edhe kuotën me 300 persona të cilët kanë kaluar drejt Greqisë. Kjo ka bërë që edhe sot të ketë grumbullime masive të njerëzve të cilët presin të kalojnë drejt Greqisë vetëm mëngjesin e së hënës. Ndërkohë që Edvin duhet të shtojë se gjatë ardhjes tonë në pikën e kalimit të kufitar të Kapshticës, ne jemi ndeshur edhe me një postoblok i cili është ngritur pikërisht në fshatin më të afërt të kësaj pike, pra bëhet fjalë për një postoblok të ngritur në fshatin Kapshticë, aty ku nuk lejohet asnjë mjet pas orëve të mesditës që të kalojnë drejt pikës së kalimit kufitar të Kapshticës. Në këtë mënyrë bëjmë të mundur edhe shmangjen e radhëve të automjeteve, po ashtu edhe grumbullimin masiv të qytetarëve. Aty të qytetarëve për të ndetur edhe për të pritur pastaj 24 orë për të kaluar pikën kufitare, të paktën në një farë mënyre duhet të shërbejë një formë sensibilizimi kjo situatë tashmë e përsëritur për ditën e dytë aty në Kapshticë, që qytetarët mos të dynden të shumë në numër, por të zgjedhin e pikën tjetër të kalimit kufitar atë të Kakavijës, ku të paktën deri tani nuk janë raportuar probleme dhe për shkak të numrit më të lartë prej 750 qytetarësh që lejohet të kalojnë për 24 orë apo jo. Po, pa tjetër, Edvin, në fakt, ky postoblok ka qënë përgjatë 2 ditëve në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, duke mos lejuar personat të cilët të vinë në këtë pikë nga mesdita dhe mbasditja, ndërkohë që në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, gjojnë të mbeten po të njëtët persona që kanë qënë edhe mëngjesin e sotëm. Mirë, të falenderoj, Lori, për informacionet më të fundit që sole edhe pamjet e drejt për drejta, por edhe intervistat, reagimet e qytetarëve nga Kapshtica. Me Lorin kemi qenë edhe dje përgjatë që transmetimeve tona këtu në News 24. Faleminderit. Faleminderit, jo.